Do të kemi mundësi që të lidhemi direkt me babain e djalit, 21 vjeçarit, Rufan Rama. Na e konfirmon regjia nëse është në lidhje telefonike në këto momente? Okej. Okay. Përshëndetje. Zoti Rufan, rreth parë e dim që ka patur shumë ngjarje edhe është e vështirë për ju që të flisni në këto momente, ngushëllime për humbjen e djalit tuaj. Faleminderit. Përpara se të jepni materialin, na thoni pak kur e morët vesh lajmin? Po, dje në mezi të isha në punë. Dhe më mori djali në masë, kam të djali. Isha dhe më mori djali dhe më thonë që më dhipër të ati ka bërë një dhe të një shumë, pa për që shumë ka bërë një shumë që të ke. Dhe nuk po dëroj ata një, isha shumë të në ruar për të djali. Po e pisha qëfarë, qëfarë ka bërë Aldi, dhe nuk po guzot të përkohë në koma djali. Pra, ju ka telefonuar djali juaj i madhë, ndërko regjia në ndërma që të kemi edhe një pas tërti të audios, sëse vështirë të guptar. Po, në ta telefonuar, ka telefonuar mua isha në punë, dhe po më tregojnë që nuk jam një sigur të është përkohë jatin, po e shikoj një të përkohë, si pur ka goditu një popullit, dhe këtu, tani, u interesovë që të përkohë jatë nash punë në rështin, dhe po shikoja në vëmendi që nëse isha la por e pa mundëve e vërtet isha i tristuar shumë, isha u të nërova se vujtë shumë nga pensionit tani që po. Dhe po shikoja tani e vërtet më mbetë në sytë dej në gjithë, akoma kisha harruar, akoma djali nuk e shikuar se shikoja fatët e dy fëmijëve jetim, shikoja një njëri 24 vjetë gjithë i vrarë, një efektiv policie, pra isha i të nërua nga kjo qështje. Por e vërtet arë që më përvlojnë shpitin dhe në gjithë kur unë gjoha që djali më humbi jetën, pra e kishë ashtë gjithë, nuk kam pitë në moment të indrysë, kam pitë e bojë, kam fatë fremë, nuk kam fatë fremë, nuk kam fatë fremë. Zoti Rufan, ju lutë, mos e keni bërgjë telefonin me speakerphone, me viva voce, sepse kemi një problem me zërin tuaj paksa. Kam pasu gjithë mund se nuk di dhe unë, unë kam putur ka qimë gjithë për bateri, nuk ka, kam heqë pak nga bateria, nuk di gjithë. Kartë, gjithë si, do përpikemi të komunikojme edhe ajsa mund të kuptojme dhe ne, sepse ka shumë zhurë, ka shumë zhurë. Nuk e di nëse në digjoni, vazhdojnë jeni me ne. Oke, në thoni pak, ju përpoqet që telefononit Aldin? Unë jam jo vetëm dje, nuk kam pas telefon pare tani sa Aldi mua, unë kam kohë, kam 2 vjetë me Aldin, që nuk komunikoj regullisht, nuk më telsa e marë në telefon e merja, dhe vazhdoja të levrikohet sa me të për, se në gjoja në për shqitja fotografi, apo diçka me shqyrit kënë, që i dojshë, largohë nga të shqyrit, dhe babi që merë, të vish në gjitë punojsh, më dojshë dhe kam një, jam i dënu me kusht, babatër, nuk më lojnë të largohem nga tu, dhe jam musht, jam nuk kam musht në ngërën, ju keni kërkuar që Aldi të vi me ju në Greqi në këto 2 vitet e fundit. Shumë herë që nga fillim e kam pasur në 2016 në Greqi, miti 2 vjet, një vit e gjysmë dhe u largu në Shqipëri, u lidh me një vajzë atje. U lidh me një vajzë. Dhe një farë kohë ndegjën e të vajzën, kjo vajza ishte përdojt e narkotik, pinë të narkotik, dhe djallë të jeni të sigur të këto që ju flasë babaj e Aldit. Nuk të gjenje, jam të për isatë të gjëra. Dhe vajza merën me lënë narkotike dhe masi djali im konsulton që kjo vajzë merë të narkotik unë da nga kjo dhe i thot të jamës vajzës i thot ma largo vajzën nuk e duma dhe vajza u agresua u e gërsua me këtë gjohë dhe e mori i bërë një të nëndim si kur djali im e ka vënuar e ka borë por kur futet Aldi në bot Aldi ka pas një vajzë tjetër që dashur dhe pasaj kjo vajza ka bërë një pyetje kësaj vajzës kaj që bërë që trekoj si kur ka për dhe i thot pëse që të bojnë Aldi, si që e mundu, nuk më ka por asë gjë, ndalimi vetëm pak të kjo detaj, sepse publiku që është duke në ndjekur nuk e di historinë, ndoshta disa mund të kënë ledzuar disa jo, në fakt Aldi ka marrë një gjykim pikërisht për një akuzë që është bërë, si kur ka vjedhur një telefon, pra është marrë një vendim, për vjedhin e një telefoni dhe mbajtjen e lëndve narkotike, apo jo? Ju e lidhni me këtë histori, këtë janë detajet për cilat po flisni. Po, dhe ba, pra, po, për të, Aldo, pra, kur djali im është futur në bënë,
ndoshta ju kanë kapë në cigare, po ne e kuptojmë tani se kush merret me narkotikë, nuk merret djalin 20 vjeç një fëmijë që nuk ka bukë, nuk kemi shtëpi, po ti shih marr ne me lënë narkotike, ne do kishim ku janë shtëpia tona? Që kë... shtëpi vllajt akoma të 30 vjet. Me kë jetonte Aldi? Aldi jeton dhe me gjyshit, nga që unë kam qeni dënuar për çështje se unë ndava me ish bashkëshorten që kam pasur, dhe u dënova 6 vjet në Greqi. Kuptoj. Dhe ato vite Aldi ishte ka vuajtur psikologjikisht, ka vuajtur jashtë mase, se i pa ngrën, i pa ushqyer, i pa veshur mirë, kur shoqëria vishte, Aldi nuk ishte prindër të pranë që të vishej tante, tinte si të tjerit. Pra është pritur duke ngrën bukë më tepër në përshok dhe duke i bërë gjysha 19 vjeç e një kafshat bukë. Ju ishit ndjeni të këtij fakti apo jo? Po ishim ndjeni se ishim po unë isha i dënuar, isha më nuk bilja dot, nuk kisha mundsinë, më kishë dënuar krya dënimin. Zotë Rufan, ju thoni që Aldi nuk, tani një nga akuzat për cilat ishte dënuar, Aldi ishte dhe dhunë ndaj vajzës për cilën ju, të cilën ju përmëndi. Jo, desha të pyes, vetëm një sekund, lutem. Si pas akuzës, si pas dokumentave zyrtare, a i e ka dhunuar dhe, jo vetëm ka ushtruar dhunë, por edhe ka kryer mardhënje seksuale kundër, pa dëshirën e vajzës, bashkë me dy shok të tjerë. Po flasë çfarë shkruhet në dokumenta, ju thoni që keni qenë në burg. Edhe unë nesër do dalë shkruajmë dokumenta që filan person mu më dhunoj, si do të dëmërën të mere përshqipër të. Desha t'ju pyes, ju nga e dini dhe pse jeni ka që sigur se ju vetë keni qenë në burg? Sepse avukati Aldit ka marrë të dashur në Aldit në pyetje dhe e dashura që ka pas jashtë, jo ajo që ka denoncuar, por ka marrë të dashur në avukati dhe i ka thonë e dashura e Aldit ka thonë që shikoj mesazhet që më ka shkruajtur ajo vajza që ka dhunu Aldit, nuk e ka dhunu as pak, po thjesht ka thonë që do hakmerre me të tani vetëm se mla. Pra do bëj çet vend vet do shtoj. E kuptoj. Pra për mendimin tuaj ka qenë një hakmarrje e kësaj vajze. Po për sa i përket akut. E kuptova. Dakor. Nuk kam pse un. Ju lutem shumë zoja gazetare. Pra pse u ja bëri diçka tani ka bërë një krim shumë të madh. Djali im sot është shkon në tokë dhe ai e tek policie. Nuk mund ta shëni diçka që është reale. Mos të shtojnë kot gjëra koti, një fëmijë që mor, po një fëmijë që urrit papin në rrugë mor, një fëmijë 21 vjeç. Nuk që në grup terrorist, ke i fmi pa që s'kishtë punë me ngrënë më njërë. Të kuptoj, ju kuptoj, zotë Rufan, ju jini pozitë shumë të vështirë, ju jini babaj i ti, unë e kuptoj shumë mirë. Por ju përgjigjem, ju lutem shumë, po ju përgjigjem se mosil shumë bukur dhe zotëria Eraldo. S'ka mosi sot me folë me të drejten, po ndjen shumë keq mos i përgjigjem të tillë rrobave që më respektoni, më kuptoni. Patjetër, e vlerësojmë shumë. Thash, unë e kuptoj shumë mirë, ne të gjithë e kuptojmë, ju jeni në pozitë shumë të vështirë sepse djali juaj sot nuk jeton më. Është një 21 vjeçar. S'ka problem. Nuk ka problem fare për këtë. Nuk ka, ju mirë kuptojmë shumë. Ju mirë kuptojmë. Zoti Rufan, Zoti Rufan, ne prandaj u tham që në fillim që për ju është moment shumë i vështirë. Zoti Rufan, ndjen shumë keq për atë familje, po ndoj vështirë fëmia im sot. Ma ka djeg shpjetën dhe ky. Pra, shpjeti ka disa gjëra. Pra, këto nuk lieshin shumë mazdore. Ku ky pas ka qenë pas ka mbajt një pistolet, një armë. Atëre, se një t'i dalin aty me një këmish t'i dalin. Jam dhimë se dhe ajo që ka humë jetën. Zoti Rufan, ne kemi shumë pyetje, po duhet kuptoni diçka. Duam që t'balafaqojmë pak çfarë është raportuar në media dhe çfarë dini ju. Sepse ju jeni njeriu që keni komunikuar me Aldin edhe pse në dy vitet e fundit thoni që e keni patur të vështirë. Ju thatë që jeni ndarë nga mamaja e Aldit apo jo? Patjetër po. Ajo është interesuar ndonjëherë për Aldin? Ku ndodhet? Nëna. Po, nëna. Nëna është interesuar shumë herë. Tani është interesuar kur ra brenda Aldi, u interesuar pas aq ishte mundësia e saj, se është e pamundshme për me thënë drejtën e pamundshme për të bërë diçka për ndihmë ekonomike për këto, është e pamundshme, e papunësuar, e pa çka. Ajo ka kërkuar ndonjëherë që ta merrte Aldin me vete? I pa të bërë dokumentat Aldin, unë e kam pasur në Aldin në Greqi, po nuk më nejtë, një vit e gjysë e majta me iku, se u lidh me këtë vajzën edhe kjo ma shtiu në viktim, ma shkatroj Aldin. Pra ndaj nuk qëndroj me ju në Greqi? Pra rria gjysëm nate me Aldin këtu në Greqi, duke i folur se folë të telefon dhe qërë se matë majzën. Po në Greqi... Në Greqi punonte? Në Greqi qëfar bënte Aldi me ju? Punonte? Bujqësi punoj. Në bujqësi? Në bujqësi punoj një sektore mishin në i fabrikë. Po në Shqipëri punonte?
në Shqipëri ka qenë i papunësuar Aldi, nuk ka pas asnjë lloj pune, nuk ishte ku me gjetë punën. E kuptoj, po ku mendoni se Aldi ka patur disa dënime, pra përveç rastit të vajzës që ju e sqaruat nuk e prekim më, sipas mendimit tuaj. Po, po mbasi doli nga burgu, e lan me një kusht, mos me shkel disa muaj, mos me kalu jashtë vendit, dhe kur e lën atë fëmijë, shteti me kusht, dhe kur nuk ka asnjë lloj asistencë të jetoj, kur nuk ka një shtëpi të jetoj, ku e çoj? Shteti, ku e çoj? Si u siguroi për atë fëmijë, me që pas ka qenë i rrezikshëm ky Aldi? Ndërkohë nga ana tjetër, në vendimin e parë, ai është dënuar me 5 vjet burg apo jo? Po kshu kam ditë, kam dëgjuar, po. Dhe më pas ai është liruar, që duhet shkonte në shërbimin e provës pranë bashkisë së lirë. Mo e Aldo, po ku do ta bënte shërbimin e provës? Si marr një njerëz të mbyllur, ai s'ka as lekun, as asistencë. Po mirë, dakor. Ku do jetoj, ku do haja i njerëj mo zoti? Dakor, zoti Rufan, ju e keni pyetur djalin tuaj, çfarë jetë bënte? Me çfarë jetonte? Për ditët e fundit tani, para dy javësh. Po. Para takosh, më ka thënë plaku që marrin pension, Rufan, marrin pension nga 80.000 lekë. Si do bëjmë për Aldin, gordi për bukë, të betojmë shumë, ka thënë, mbaroj për bukë. Nuk ka lekë, po vunë shumë, djali, po vunë shumë. I kam thënë që e shikoni dhe unë sa ngushtë, nuk di s'kam letra, zvit dot, i kam thënë 500 euro. Pra s'kom, kam qenë i pamushëm, o Aldo, kam qenë shumë i pamushëm, do doja shumë boja diçka për këtë fëmijë, do doja shumë boja që mos ndodhte këtë gjëra, po ja që asgjë nuk bëhet, pra nuk jo, e kuptoj, po pyetja ime, pyetja, ne kuptojmë se sa e vështirë është, se kemi patur raste të tjera ku pensionet nuk munden dot që t'ia dalin për një jetesë. Patjetër, dy pensionistë nuk rrisin dot. Absolutisht. Po, ju i thoshit Aldit që të punonte? Ja, po e mora këtu, o zoj, e mora këtu Aldin dhe e bora me punë, punoj, kishte lekun, unë kam qenë pak i lshumë me fëmijët, se jo kam bërë qefet gjithmonë, ku i kam pasur pranë, gjithmonë ti majnë punë, nuk o kërkoja lekun, kur ti o merja lekun, ti o mridhja, në fakt, në vite si kur e kënë trajtoj kështu, ja jetë në zetë, merë lekun, blej, diska, po jo ta përsh lekun këtë, duke imësuar të beto, nuk di qatë se për zovin e ma. Po, me të vlajnë, kishte komunikim, Aldi? Shumë komunikim, një i ka dërgu vlaj sa ka pas mundësi, i ka dërgu sa ka pas mundësi të vetë vlaj, e ka da shumë vlaj. Po me vlajnë ka pas... Vlaj është një gjenjet keqësot, vlaj është shumë gjenjet keqësot. Pse? Ku ndodhe? Por nga tja të fara ndodhe, nga këto. Ah, oke, me ndodhe. A jeton në Shqipëri, apo është atje me ju? Në Greqi. Po ndërko, ju keni folur, a i ja kishtë të treguar gjitha këto historit? Nuk ka pas lidhje, kote funit kishte mbi 10 ditë që nuk komunikon dhe me të. E kuptaj. Zoti Rufan, do mund të vini në Shqipëri për varimin e djalit? Ka mundësi të nisëm nesër në orë në mëngjes nga ora 8. Dhe kur do të kryhet varimi, o e keni e vendosur familja? Nuk e dim, jo që atë themi. Nëse... Vendimi që është marrë nga gjykata, jo e pare, po dhe i dyti në vazhdim. Pra jo për rastin e vajzës edhe lidhjes që a i ka patur, edhe sigurisht edhe gjithë atyre diskutimeve që po bënim, do t'ishte zbatuar ashtu si që duhet nga institucionet. A me ndonin që do a kishte ndaluar këtë ngjarje? Unë do... O, Eraldo, unë besoj folëm dhe më parë me të... Kur më karan djali Marina për herë parë, bora gjithë ka thashti një herë, bëjmë gjithë kush gabime. Bëjmë gabime të vogla. Dhe thash shqyqyr zotit që nuk u boni gjo maj madhe, se fmi, ashtë fmi i ri, dhe a bojë dhe keqa shushti. Dhe bora të pa mundrën që djali të dali, pagum një avokat, i qova diçka ke burgu, pak ushqimin, pak levun, nga këtu, komandoja të fmit njerëzit atje. Pra, dërsa, kur Aldin dëgjova për herë ditë që më karën brenda, më kanë matë për një telefon të në thënë, nuk mund bëj asgjë dhe jam mërzit shumë me figurë me vjesin që më ka po Aldin. Me ndove që ka po një gjotë të qudishme. Pra, qasim për 5 cigare hashash që janë kapur, ata kanë një bashkë një shëqëri fmi të tërë. Nuk kanë qenë grupë terrorizë, shmi, ma shmi, kur unë në polokal qëtë. Shumë të terinizi kanë të veprime sot, një dimë shumë bukur, që kanë dalë jashtë kontrolit nga papunësia që përlargojnë rrugën në gromi, kuptoni këtë gjëra. Pra ju thoni që Aldi përfundoj në rrugën e krimit për shkak të varfëris? Po pak, zdo kënë, se nuk përfundoj rrugët një bosë atje në krim, po përfundoj gjithmon një ime, pra dhe vetil në krim që më të kurë ma banë papunë, ma e marumë venin
ne i vram rinin, ne i vrasim fëmijët tan. Kush mendoni që e ka përgjegjësinë për këtë? Përgjegjësinë ka shpreti Orzoi, se nuk thash nuk mund të banosh një njerëz ta ndërsh rështi pa bukë. E kuptoj. A ishte i shkolluar Aldi? A shkonte Aldi në shkollë? Nuk ka pas shumë nga momenti që ne kemi pasur në brenda, Aldi nuk ka pas bërë shumë shkollë. Deri në cilën klasë ka shkuar? Nuk e di, në klasë 6 ka qenë, sepse un kam qenë mend disa kohë psikologjikisht e vujim të gjë, por Aldi ka pas vujt psikologjikisht jashtë mase, se nuk kishte nimën e prindit, ty jam, nuk kishte nimën tonë, dhe fajtuar patjetër që jemi me prindrit për këtë gjë, që nuk ndodhem pranë, por ja që ndodhi dhe mua e keqja dhe isha i dënuar. Sot në këto momente të vështira, për çfarë reflektoni, zoti Rufan? Kam asgjë të fortë moral, kam mbetur tani, jam gjithë njeriu, nuk ngrem dot kam. Nuk ngrem dot kam. Jam shtetur këtu në krevat, nuk jam, kam marr qetësuese, marr gjëra, jam shumë gjenet keq. Unë nuk di çfarë Zoti, nuk di çfarë them për Zotin. Drejtësi dëshëm që duhet shikoshin këto gjëra, djalit tim mos ta lijojnë, mos ta majnë atje. Një desa të kryta të një më bukur të fosha unë për shtetit. Unë falenderoj, po, falenderoj Renea në dje që ka vepru me gjak të tive, kanë vepru shumë bukur, me njerë shumë të mirë, jenë të regu që nuk kanë bërë, nëse pa tjetë që vrau një efektiv që duhet edhe mund të bëjnë në gjak dësi policia mund të mund të vrisë, por përdore një takë shumë bukur që ato ta majnë, pavarësi se nuk pat fatin djali i mjetoj, por ato jam shumë i kënaqë për këtëre, jam shumë i falenderoj për ta, që usilën shumë bukur. Si është gjëndja e gjyshërve të Aldit? Prindërve tuaj. Gjendja e gjyshit të Aldit e din që është në burg Aldi, nuk e din që Aldi nuk e jeton më sot. Nuk e din, pra që Aldi sot nuk është... Aldi ka qenë një fëmijë shumë e mirë, Aldi vunde shumë nga padrejtira. Keni folur ju me të? Keni folur me ta? Me ke? Me gjyshit. Nuk mund të folë me gjyshit, nuk mund të folë asë gjë fare, mo, ja, nuk mundën ata, nuk mund të datë parasysh gjyshit ma unë. Do më mësin, do më vrasin gjyshit për Aldin. Se Aldi ka qenë, shpirti jonë ka qenë, në bra, është, qatë se me Rando, plutem, amon Rando. Ndjes, gjithësësi, zëti Rufan, mamaja e Aldit, e ka marrë vesh në gjarjen? E ka marrë dhe shkallë, ka bëjtë në komisarat politikin durës, është interesu, ka ardhë në Tiran, bërë, që të bëjtë në komisarat i gjora... Pra mamaja është në Tiran? Ndosht është Tiran, nuk di se nuk kam komunikim e te. Po, pse me ndoni, pse thoni që gjyshrit dhe kur thoni gjyshrit me cilët është rritur Aldi, keni fjalin për prindrit tuaj apo prindrit e ish bashkëshortes? Për prindrit e mi ka rritë ato, jëtë bashkëshortes. Okej, po prindrit tuaj nuk e din që Aldi sot nuk jeton më, nuk e kanë barë ngjarjen nga televizori? Dhe akoma, jo, s'ka nga televizori janë në një shpi, në një dhomë të vogël poshtë, si sa bukur që i tregojnë të gazetarë që thonë që ka qenë një trafikant, po shkoni, shikoni ku jeton prindrit, gjyshrit, shikoni pa ku jetojnë. O ku jeton të kote fundit Aldi? Nuk jeton të me gjyshrit? Me gjyshrit e i dhëmë të vogël atin, me gjyshrit jeton të, u gatun të nana ime i gatun të 19 e gatun të një gjellë për Aldin. Më kuptoni tani? E kuptoj, po shojmë në këto momente shtëpin e gjyshrëve? Jo, shtëpia është e vlajtim, nuk është e gjyshrëve. Gjyshrit jeton ke vlajt. A, dë më thënë, pra prindrit uaj jetojnë, pra jetonin të gjithë bashkë, vlaj uaj me familjen e vetë, prindrit uaj dhe Aldi? Po, pa tjetër, po. Okej, po e shumim të në këto momente në ekran. Është banesa që shumim në ekran. Pra ju thoni që gjyshrit nuk e din, nuk janë informuar për të ngjarje. As pak, unë nuk bëhet fjallë, mu, ej, po u tregova, gjyshrit marun të dy, marun direkt, ata e ka rritë. Vete u pastron të thojt, u pastron të gishtat, u pastron të fyrën, në gjithë Aldi, ka qeni dashur Aldi, mu ka qeni Aldi kriminel. Ju mendoni që kanë përfituar nga rasti ata të cilët kanë qenë botën e krimit për ta përfshirë Aldin në këtë fush? Po, pa tjetë u shëqë, pa Aldi, ne jemi nga i familje vashë, nuk jemi familje terrorisë kriminellës, ne jemi nga një zonë e Libratit, edhe në Lersh, jetojnë pa shpi, akoma nuk jemi një shpi. Pra, Aldi ka qenë fëmija më i dashë jonë, ka qenë. Po ka vujtë shumë, i pi vetë muar, pa prindët afer, pa tjetë u shëqërume me njerë që, me shëqëri shumë keqe. Zoti Rufan, ne kemi shumë pyetje, se ju her pasere në nuk ju ndërprem, edhe pse na mu mjeni referuar si Eraldo, po Eraldo është gazetari që ju keni folur në telefon, ne jemi Florgjini dhe Eriona Rusi. Gjithsesi,
Ne kuptojmë, ju i dini të gjitha shqetësimet. Po. Ndoshta kjo është e vështirë edhe si pyetje në këto momente për ju, po kur i keni ditur të gjitha këto problematika, po. Të reagonit dhe të kuptonit që djali juaj hedh foto me makinat shtrenjta, me armë, bën një jetë e cila, për të thënë të vërtetën, është një jetë që ka shpenzime. Çdo prind besoi që i lind kjo pyetja, ore, çfarë po bëni mbir? Me çfarë po merret djali? O Eraldo. Po nuk janë makinat shtrenjta djalit tim, o Eraldo. Po të kujt ishin makinat? Ishin të shokëve. A ka shtep tu mi tjera, shikoni ku ka Aldi makinë. Aldi ka qenë një makinë para 6 ditësh e djalit vllajt. Ka pas makinë një shoku që ka qenë me shoqëri. Aldi nuk ka pas një herë makinë, mor. Zoti Rufan, e kuptoj, e kuptoj. Po, ju e kishit kuptuar këto problemet që kishte pas Aldi, domethënë që kur filloi herën e parë që ra në burg, problemet që pati, domethënë nuk kishit mundësi me vllajin tuaj ose të vinit në Shqipëri, domethënë se kur e çova vllajin, e çova djalin e madh, i thash, "Apon më merr këtej." Më thotë që është i ndaluar nga shteti që mos më dal, është në Shqipëria. Me kusht. Liri po, me kusht, ishte liruar me kusht. Po, nuk lejoje me ik. Pra, u dënua me kusht që të vinte të gjendje, se nuk ka mundësi, thash, më zhditen shumë, shqetësohen shumë, unë po vuj sot për të gjë. Por të dyja çështje që ndodhin, u vra një njeri, një bab fëmish 2 që ka lënë dy fëmijë rrugëve, u vra një fëmijë 21 vjeç. Pra, a e shikoni këtë çfarë bëhet? Çfarë bëhet? Ku si e le? Për shembull, kujt ja tha të gjitha këto? Ja tha djalit të madh apo vllajit tuaj? Djalit tim ja thash dhe pleqet ju ja kam thënë dhe djalit vogël ja kam thënë që o të lutem shumë do vit marr ta loja kush fare vetëm u rrim atë gjëri atje. Dhe nuk arritën dot. Nuk arritën dot tash kusin. Mendoja, këtë ja ju them sinqerisht, mendoja, le do shkel rregulla, do shkel ligjin un tash, le ta marr atë kush sa do dënohet kaq vite. Sa bon do të veja i gati të kërkoja të dënoje mund, për të gjove të mos dënoje Aldi dhe mos mos e kjo gjo. Pra, kam dash ta marrë këtej, që të punojnë, dhe kur ti pi të puna, sa të dënoje Aldi të atë kur të dënoje 2 vjetë të shkeli linqë dhe i ku ja shtetit. Pra, sot do ishte dhe aji efektiv policie gjallë, dhe djanin do ishte këtu. Do kishte qenë njini, shumë... Njini dy personat që ka qenë Aldi shoqëruar? Si? Dy personat që ka qenë Aldi shoqëruar në makinë? Nuk do pas pak, asni, për kam 3 vjetë gjithë që nuk shkel do të Shqipëri. E kuptoj. Zoti Rufan, çfarë doni me që po bëjmë këtë bisedë? Tham, ne e kuptojmë shumë mirë, ju e keni shumë të vështirë me gjithë problemet që ka pasur ai. Çfarë doni t'i thoni familjes së të ndjerit Sajmir Hoxha, efektivit që u vra dje Galdi? Këtë gjë nuk përshkruhet me fjalë. Çfarë do them me fjalat e fëmijëve? Asaj nënë që ka lënë fëmijët, apo asaj që i ka ikë fëmia, apo asaj nënë që ka dy fëmijë jetim, nuk kam çfarë të them. Gushullimet e mia për zemrata, ju lutem shumë, janë diçka që janë nodhi, edhe kush do ta doshte, kush do ta doshte këtë gjë, do ta doshte unë ta kishe sot djalin tim vet. Mendoni ju si gazetar, mendoni ju këtë gjë, ju lutem. Nuk mund ta çfarë ju them familjes që ka hum djalin, ka lënë fëmijët tim, huma unë djalin tim, çfarë ju themi për ta? Ngushëllime, nuk di gjë tjetër. Po prindërve që sot mund të jenë në një situatë siç ju keni qenë për gjithë këto vite. Pra ndoshta të divorcuar me një fëmijë të cilin mund ta kenë larg, çfarë do doni t'i thoni në këto momente? Nuk di çfarë të them për këtë. Çfarë këshille do t'i jepnit? Për kë kishit fjalë, nuk ju kuptoj, nuk ju dëgjoni. E kuptojmë gjendjen tuaj, jeni i prekur natyrisht, jeni i lënduar, e kuptojmë shumë mirë gjendjen tuaj. Ngushëllime dhe ju jeni një prind që natyrisht sot keni edhe brerjen tuaj të ndërgjegjes, ne e kuptojmë shumë mirë. Ngushëllime edhe njerëz zoti Rufan, faleminderit shumë që gjetët kohën për të folur me ne. Realisht e vlerësojmë. Ju faleminderit, jeni mirë. Ngushëllime edhe njerëz. Të gjithëve juve, familjarëve. Faleminderit.